Autori e një libri të ri për Shqiprin, që del sot në qarkullim, kritikon e litën politike shqiptare të 25 viteve të fundit, si më e prirur nga interesat vetjake se sa për të shërbyer vendit. Fred Abrahams, i organizatës Human Rights Watch, punoj 15 vetë për të shkruar librin Modern Albania, From Dictatorship to Democracy in Europe, Shqipria moderne, nga diktatura në demokracinë e Europë që mbulon periudhën nga viti 1990 dheri në 2014. Në një intervjis për zërin Amerikës, Zoti Abrahams, që ka jetuar edhe vetë në Shqipëri, flet për dokumentat e qeverisë Amerikane rëthasa e kohe, për gjetjet që e befasuan më shumë dhe këndvështrimin e ti për protagonistët e politikës shqiptare. Kolegja Kejda Kostreci foli me Zotin Abrahams, i cili edha intervjisën nga Berlini për mes Skype-it. Mr. Abrahams, books, uh, in... Abrahams në Shqipëri janë shkruar shumë libra veçanërisht për gjusmën e partë të viteve 90. Qëfar të reja me se si e libri i uaj përsa i takon letërsi së periudës të tranzicionit në Shqipëri pas për mbësjes së komunizmit? Uh, view... Mendoj se kjo libër është një piesë e mozaikut. Janë shkrua shumë libra nga Shqiptarët dhe nga të huajt dhe do të ketë dhe të tjerë, prandaj ndaj është një kontribut për të kuptuar këtë periudhë. Unë isha në Shqipëri për shumë nga këto vite, arritat të njohë shumë prej protagonistve të procesit politik, por isha edhe një vëzhgues i jashtëm. Kështu që shpresoj që libri të sjellë një perspektivë të pavarur, por që përfshin të kuptuarin e detajeve dhe nuancave të shoqërisë shqiptare. Libri bën kërkime të shumta për një periudhë të gjatë kohë. Çfarë ndikimi pati qasja tek dokumentat e qeverisë amerikane dhe intervistat me protagonistët amerikan tek forma që mori libri juaj? Well this shaped the narrative very much. Ju pëti një ndikim shumë të madh. U deshën 15 vjet që ta mbaroja librin dhe avantazhin në këtë drejtim ishte se të jep kohë që të kesh qasje në dokumenta përmes aktit për lirinë e informimit. Prandaj un kërkova dokumenta nga departamenti i shtetit, madje edhe nga CIA dhe pas një periudhe 15 vjeçare arrita të marr disa prej tyre. Ato ofrojnë një dritare të veçantë dhe një vështrim të brendshëm tek pikpamjet dhe analiza e qeverisë amerikane për këtë periudhë. Unë arrita të flas me pothuajse të gjithë zyrtarët kryesorë Amerikanë, që nga ambasadori Ryerson, Christopher Hill, shumë nga ambasadorët e tjerë që shërbyen në Tiranë, dhe kjo fal kohës që u desh për të shkruar librin. Diçka që duhet të theksoj është se ishte avantazhi i kohës që më dha mundësinë të flisja me shumë nga protagonistët kyç të Shqipërisë dhe unë isha në gjendje që të prisja momentin e duhur që të flisja me ta kur nuk ishin më në pushtet. Çfarë jo befasoi më shumë nga ato që gjetët? Well, one of the surprises was how një nga befasit ishte se Saranski kishte rajoni për qeverinë amerikane. Po sill një shembull në fillimet e hershme të Partisë Demokratike në ditët e para të vitit 90, do doja po fliste me një gjuhë shumë të fort për Kosovën, ma dje dhe për ndryshim ku fish dhe bashkimin e teritoreve me Shqiptar. Kjo nuk u prit mirë në Washington. Në atë kohë në kushtet e luftës në ishë Jugoslavi, kishte një presion të mathë kundër levizjeve nacionaliste. Kur Gramoz Pashko dhe Sali Berisha vizituan për her të parë shtetet e bashkuara në viti 1991, pati shënime nga Amerikanët lidhur me atë vizit, ku thuhej se jemi të shqetsuar nga disa nga qëndrimet e pëdës në atë kohë. Me kalimin e kohës, partia demokratike e moderoj qëndrimin në përputhje me komunitetin dërkomtarë, dhe kjo del shumë qartë në dokumentat amerikane. Your book deals with many or almost all the political players. Libri i Wi flet për pothuajse të gjithë protagonistët politik në këto 25 vitet e fundit. Me gjitha të më, korrigjoni nëse kam gabim, ju kritikoni më ashpër, ishë presidentin Berisha. Por klima e acaruar politike që vazhdon të egzistoj në Shqipëri, të regon se problemet janë shumë të gjëra se sa një personi vetëm. Si e arsuetoni portretizimin e Zotit Berisha në Liber? Um, the book is very critical of Sali Berisha. There is... Libri është shumë kritik ndaj Sali Berishës. Kjo nuk ka diskutim. Unë mendoj se ai bëri gabime kritike, pasojat e të cilave vazhdojnë ende. Por mendoj se është e gabuar të thuhet që libri nuk është kritik ndaj protagonistëve të tjerë. Është kritik ndaj Partisë Demokratike dhe Sali Berishës. Është gjithashtu shumë kritik ndaj Partisë Socialiste, Fatos Nanos dhe udhëheqësve të tjerë socialistë. Periudha e qeverise socialiste në vitin 98 ishte e mbizotëruar nga keqmenagjimi dhe korupcioni dhe kjo është trajtuar me detajet holsishme në liber. Si pas mendimin tim, qështja nuk është apo kritikohet një pal apo një tjetër ose një individ apo një individ tjetër. është një vështrim kritik nda e politike në Shqipëri dhe kjo për arsyen sepse udhejësit e Shqipëris e shojnë së te përmi postet e tyre si shanse për mundësi në vend të përgjësis, dhe kjo është e përgjithshme i te kalon për katsit politike. Sali Berisha ka qënë lojtari kryesor politik në historinë postkomuniste të Shqipëris, dhe nuk po hezitoj të kritikoj atë, por unë po kritikoj po një loj edhe lojtarët e tjerë politik. It has been 25 years since the toppling of communism and kaluar 25 vjet nga përmbysja e komunizmit dhe ende po flasim për tranzicion. A nuk është një periudhë shumë e gjatë për një tranzicion dhe çfarë përgjegjësi ka pikrisht elita politike për mos ende të objektivave të integrimit dhe demokracisë? Çdo vend që del nga katër dekada të një diktature aq të errët dhe shtypse si Shqipëria, do të kalojë një tranzicion të gjatë dhe të vështirë. Është naive të mendosh se demokracia vjen thjesht nga zgjedhjet e lira dhe ekonomia e tregut. Jo, duhet të ndërtohet institucione dhe një kulturë të demokracisë. Unë mendoj se Shqipëria ka përparuar shumë në këto 25 vjetë, por mendoj se ka ende shumë për të bërë, dhe kjo është edhe pika qëndrore e librit. Nuk pëhet fjalë të krasosh Shqipërinë e sotme me, me Shqipërinë e së kaluarës. Sigurisht që Shqipëria është shumë më mirë sot, por a ka ecur aq për para sa që mund kishtë ecur? Përgjigja ime është jo, është që Shqipëria mund të ishte duke u zhvilluar më shumë, mund të ishte më demokratike, më e begatë, dhe libri është një përpjekje për të analizuar këtë, jo për të hedhur fajin. What would you say Atëherë çfarë duhet bëj klasa e sotme politike për të përshpejtuar këtë përparim? Me, political... Për mendimin tim, klasa politike duhet kritikohet ashpër, sepse shumë shpesh ata i shohin postet si një mundësi për të pasuruar dhe jo si një mundësi për shërbim publik ose i shërbej një segmenti të ngushtë të shoqërisë, çka do të thotë për krahasve të tyre politik ose partisë të tyre, dhe jo Shqipërisë si vend. Dhe kjo është kritika ime themelore e klasës politike shqiptare deri më sot. Mosmarrja e përgjegjësisë për atë që ka nevojë vendi dhe për të ecur përpara. Klima vazhdon të jetë shumë partijake, e shpërqendruar nga lufta politike në vend që të fokusohet tek një vizion strategjik për ekonominë e Shqipërisë, për ushtrimin, sistemin e arsimit dhe shëndetësisë, çështje themelore që prekin shumë njerëz për të cilat interesohen shumë shqiptar dhe deri tani udhëheqësit politik dhe partitë politike nuk e kanë pasur atë vizion të gjerë. Vizioni ka qenë shumë partijak. Mr. Abrahams, thank you very much. Thank you so much.